Okay, po çfarë koncesioni është nga ana e Serbisë të mos prodhojë ato targa, kur automjetet i kanë targa dhe qarkullojnë me ato targa në Kosovë? Tani, duhet ta kemi të qartë një gjë, sepse edhe debati në Kosovë po zhvillohet në këtë drejtim se a mos është e padrejt BE-ja apo Bashkimi Evropian në raport me Kosovën, dhe si thua, pozicionimi është këtu. Mirë po, unë besoj se çështja është krejt tjetër fare. Nuk na takon neve shumë të diskutojmë se a mos është Bashkimi Evropian i padrejt, a mos mban anën e Serbisë, sepse kjo më shumë kalon në rrafshin konspirativ. Çfarë neve na takon është edhe brenda kësaj padrejtësie të arrijmë të gjejmë module të caktuara, sepse prandaj është politikë, prandaj është diplomaci dhe prandaj nuk është e thjeshtë, as nuk opozohet të jetë. Të gjejmë module të caktuara dhe të gjejmë kreativitetin e mjaftueshëm që të ballafaçojmë interesat tona dhe të bëjmë ato të pranueshme brenda këtij konteksti i cili na duket se vjen i padrejtë. Për shembull, unë kam parë krahasime të tipit, a do të lejonte Spanja, me që bërë edhe nga Spanja, a do të lejonte Spanja që të prodhonte Portugalia targa e të ato të aplikoheshin në Spanjë. Mirë, po kjo është huqje komplet të kontekstit, sepse ne e dim historikun, dhe nuk bën të bën krahasime të cilat nuk kanë kontekst të njëjtë, sepse kjo vetëm na çon në rrugë paktem dhe padalje. Le ta zëm se e konstatuam dhe u pajtuam të gjithë se Bashkimi Evropian është i padrejt në raport me Kosovën. E çfarë atëherë? Pra si i kontribon zgjidhjes ky konstatim? Ky definim i Bashkimit Evropian në raport me ne? E kuptoj. Unë ngason mbaj mend që 30 vitet e fundit, pra nga Rambuje, te Pakoja e Tisarit, te Shpallja e Pavarësisë, Kosova ka qenë ana konstruktive që i ka pranuar propozimet. Dhe në bindjen time, ka bërë mirë, sepse ne kemi fituar fillimisht bombardimin e Serbisë nga NATO, pastaj shlirimin, pastaj pavarësinë, njohjen nga 170 vende dhe atarsimin 100 e më shumë organizata ndërkombëtare.